Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Pas mbarimit të Bigut, Selin ka një mesazh të sinqertë për Mirin. Kënaqësi për mua. Pas triumfit në finalen e madhe, Selin ka dhënë fjalët e saj të para si fituese. Gjatë një interviste të shkurtër pas spektaklit me gazetarin Bled Mane, ajo u pyet nëse kishte një mesazh për Mirin dhe për ish-banorët e tjerë të formatit. Duke lënë pas çdo debat, strategji apo inat nga loja, balerina ka zgjedhur ta mbyllë këtë eksperiencë me sportivitet dhe fjalë mjaft pozitive për kundërshtarët e saj. I uroj gjithë të mirat në jetë, suksese të mëtejshme dhe ka qenë kënaqësi që kam ndarë rrugëtimin me gjithsecilin prej tyre. Një mesazh i thjeshtë dhe paqësor nga fituesja e këtij edicioni, e cila tashmë bëhet gati të nisë një kapitull të ri jashtë shtëpisë më të famshme në Shqipëri.